Të nderuar qytetarë dhe qytetare, situata me sistemi shëndetësor, pa diskutim është një nga momentet më delikate e kritike me cilën qytetarët përballen në përditshmërinë e tyre, por edhe në planin më të gjerë shoqëror lidhur me miq të afërt apo familjar. Sot ne përballemi një situatë të pabesueshme që mjekët detyrohen të jenë në grevë për kërkesa që janë pak të thuash bazike, minimale. Pra, kërkesa të cilët as nuk duhet kishin vend për të diskutuar në një kohë pandemie, pasi mobilizimi i fondeve dhe mbështetjes financiare duhet ishte i tillë kaq i plot saqë vetëm në këto momente nuk mund të ndodhte, pasi qeveria duhet të tregojë pa kursyer për një sistem shëndetësor i cili përballet me një nga problematikat më të vështira e më të rënda me të cilat mund të jetë përballur ndonjëherë. Përkundrejt kësaj dhe përkundrejt një badërdie premtimesh e mashtrimesh, një profesion tashmë i konsoliduar i rilindjes, qoftë nga kryeministri e ministrat e tij, kemi pikërisht kundërtën. Ne kemi dëgjuar edhe ngritjet e zërit anormale, alogjike, të trasha e vulgare të qeveritarëve, duke filluar nga ata që drejtojnë Ministrinë e Shëndetësisë, lidhur me pandeminë, e të guxojnë të drejtojnë gishtin shqiptarëve, teknicienëve, politikës e gjithkujt, a thua se menaxhuan pandeminë siç duhet, apo a thua se dëgjuan mendimin më të mirë profesional dhe shkencor. Këta sharlatan meritojnë vetëm përshpim. E me që meritojnë përshpim është vendi për të kujtuar çka kanë bërë me pandeminë, çfarë kanë përbuzur, çfarë kanë përshtyr e kanë lëpirë në rrugë sipër, duke treguar mediokritetin e tyre të jashtëzakonshëm. E ti marrin me radhë këto fenomene njëri pas tjetrit. Asnjë nuk mund të harrojë që megjithëse sot përdorin mediat gjërësisht, e lëshojnë mesazhet e tyre edhe të çmendura në ato media, thirrja vetëm e kryeministrit tyre, jo tonit, ishte në mbyllni, ju sugjeroj të mbyllni televizorët e të fikni telefonat. Po ky kryeministër në telefon lëshonte mesazhe. E në rast se shqiptarët do të kishin dëgjuar atë, nuk do ta dëgjonin as mesazhin idiot të tij. Së dyti, kanë dëgjuar po nga qeveria, jo nga opozita. Kanë dëgjuar të kundërtën nga opozita, nga ekspertë e saj. Ekspertë e opozitës kanë kërkuar përdorimin e maskave. Po ishte kryeministri i vendit, i mbështetur nga ministra, që sot vërtet me tone të larta, se si vërtet do të kryeministrit, kuptohet. Si të gjithë frikacakët që kanë hyrë kanë dalë në dyert e rilindjes, i cili thoshte maskat janë krejtësisht pa nevojshme edhe absurde bile. Nuk bën sens përdorimi i tyre. Është kaq e vërtet, sa që absurditeti ka përvijuar edhe me sugjerimin e kryeministrit për të përdorur maskat skaduara prej 10 vitesh. Këta bëjnë sikur harrojnë, po ne nuk kemi harruar. Ne kemi parë idiotësira të tilla të organizimit përballimit pandemisë, siç ishte mesazhi me ta shtuquar video spanjolle ku kryeministri tregoi tjetër për tjetër e ngatroi protestat e opozitës me masat kundra pandemisë, sepse kish shumë për zëmër të përballonte pandeminë me tanke, me autoblinda dhe jo me mjetet që shkenca sugjeron, e duke qëndruar besnik trinomit testo, gjurmo, trajto, i cili ishte një trinom i huaj, i papajtueshëm për kryeministrin dhe për këta që drejtojnë Ministrinë e Shëndetësisë. Eci më tutje, në vend mesazheve shkencore të qartë drejt për drejt, ne kemi parë se si një cup i dal nga mend si kryeministri me një 12 bodyguard për leshe me të moshuar të varfër e pambrojtje për të dhënë shohun e tij të radhës se si përballoi pandemia me sukses të papar. Po vim te kyçi dhe zemra e problemit, tek testet. Nuk që opozita ka kërkuar që të mbështetet për strategjinë e organizatë botërore shëndetësisë testo. E ishte kryeministri këtyre i cili jo vetëm me dekurajoi këtë gjë, po tha testimet nuk kanë asnjë vlerë, janë pa nevojshme, e ne do të veprojmë në mënyrën tonë siç e gjykojmë ne, jo siç e gjykon organizata botërore shëndetësisë, e do veprojmë dhe si Zvicra, që ka një model të caktuar, e të tjerë. Ishte po ky kryeministër që
proklamonte që mund të bënte deri në 2000 testime në ditë, e në një kohë që vetë ministri e tij pohonte që kemi gjithsej 2000 teste gjendje. Këto janë fakte. Asnjë gjë e stisur apo e sajuar. Dhe kishin vetëm 2000 teste, kur duhet të testonim 2000 në ditë minimumi. Çfarë u tha opozita? Pa filluar ende pandemia, mobilizoni fondin e plot, blini teste, blini maska, blini respirator dhe aktivizoni shëndetin parësor, shërbimin ambulator dhe jo vetëm 127-ën, vërimën ku me cilën donin të fusin pandemin apo lumin e dal nga shtrati në një hing të vetme. Eci më tej, nuk qem ne, po që kryeministri i Shqipërisë, që mori përsipër të fliste ditë për ditë në Facebook, kur kishte vetëm 27 raste, e ku u paralajmërua që pandemia po dilte jashtë kontrollit, e deri kemi arritur në 6 fishimin e rasteve. Ndërkohë që kishte një situatë të tillë, po ky charlatan çirrën në Parlamentin e Shqipërisë e thoshte ne kemi bërë menaxhimin nga më të mirët në botë, ku të gjithë organizmat ndërkombëtare që vlerësojnë vendet e nxorën Shqipërinë të parafundit në glob për sa i takon menaxhimit të pandemisë. Edhe këto janë fakte dhe nuk janë shpike të kërkujt. Për sa i takon ekspertizës, me insistimin ton u shfaq mas një kohë tepër të gjatë se cili që komiteti ekspertëve, i cili vepronte në ilegalitet plot, pa identitet dhe ku pesha e epidemiologëve në komitet ishte thuajse zero, pasi epidemiologë e Mirfield në tërë komitetin ishte një specialiste e njohur dhe zonja, por e vetmja në atë komitet. Edhe këto janë fakte, nuk janë sajesa të askërkujt. Për t'ju ecur më tej dhe me metaforat dhe me budallëqet që normal rilindja e ka si zanat i thot, kanë merakun dhe është folur për pushime. Unë jam i bindur që ministra sigurisht ka një frikë të tmerrshme nga kryeministri, a adhurim për të, kjo është çështja e saj, po kur flet për pushime sigurisht ka parasysh pushimet e kryeministrit, që kur rastet ishin 6 fishuar, jepte direktiva nga Dërmiu, e njëherë asgjë një problem të madh shëndetit publik, siç që grumbullimi masiv i mijëra emigrantëve tanë në Kakavi, vazhdonte pushimet i qetë, i patrazuar, së bashku me ministrën e tij, cila nuk u shfaq në atë moment, i cili kishte një potencial të lartë epidemiologjik. E pse ndodhi dhe ajo pjesë dramatike? Se në vend që certifikoheshin me kohë laboratorët privat, për të rritur kapacitetet e testimit, u izoluan, u bllokuan dhe u quajtën të paligjshëm, ndërkohë që ligji i smundjeve ngjitse shpreh qartë për mundësinë e certifikimin dhe punën e tyre. Pra e mbyllën në grusht atë që quhet testim i gjerë i popullatës. Sot e kësaj dite, pra asnjë nuk e harron këto pushime dhe këtë çadër të kryeministrit, e të ministrave të tij në mes pandemisë, ku kishin përgjegjësinë të ishin ata në vitin e parë. Nuk janë këta që tregojnë se ku e ka vendin opozita. Opozita nuk do rritet dera e spitalit efektiv. Po ashtu që të komunikojë me gjithë publikun, të tregojë të vërtetat e mëdha, e nëse u pëlqefshin këtyre charlatanëve, le të mos u pëlqejnë. Ne kemi hall në shëndetin e popullit. Dhe kur të gjithë ato që tham, një për një, nga e para deri tek e fundit, u verifikuan deri më një, gjë e parë është mirë të mbyllin gojën. Sepse qenë këta që në qoftë ne i lajmëruan për testet dhe gjithashtu për respiratorët e tjerë, dhe vetëm as një muaj e gjysmë që pandemia kishte filluar, u hapën tendrat për t'i blerë ata, e nuk u realizuan asnjëherë, me gjithë mashtrimet që 10 respiratorë po vinin, sot respiratorët merren borxh me qira nga Danimarka. Këto janë fakte të cilat nuk i lëviz topi dhe nuk janë sajuar nga ne. Nuk po shkojmë më tej te spitali që do të hapeshin. Covid-3, Covid-4, me mira reportazhe online, live, ku kryeministri e ministrat shfaqeshin dhe demonstronin muret, lyra e tjera, ndërkohë që spitalet nuk ekzistojnë. Dhe mbi ngarkesa që përballojnë kolegët tanë në Covid-1 e Covid-2 është një anormalitet që ult nivelin e shërbimit, i mundon i stërmundon mjekët, i ezauron i dekorajon ata, në vend që të hapeshin infrastruktura tjera, e mbi të gjitha të decentralizohej tërë shërbimi shëndetësor për rajonet të ishin pikat të cilat trajtonin pacientët me Covid, e jo ata të përqendroheshin të gjithë në Tiranë. Këto situata, të cilat janë shumë të vërteta, nuk mund mbulohen nga asgjë, dhe fakti që sot e kësaj dite
mesatarja e testimeve shtetërore, mesatarja e testimeve që shteti bën vetë, nuk lëviz nga 500-600, nuk do të thot as intensifikim dhe as lexim i rezultateve. Në një shejtan, po e themi me ironi, e mashtron ministren e pa zonja dhe të pa ditur, e i thot ne kemi gjendje platoje. Zonjë nuk ka plato. Bindu një herë mirë nga ana profesionale, kur bën të njëjtin numër testesh për ditë. Do të testoje minimumi 4 fishin, që të kish mundësi të ndërtoje një kurbë. E të kishe atë curi në rënje, sikurse ka Kosova këtu pranë, që në teori ka potenciale më të ulta mjekësore, teknologjike e tjera se sa Shqipëria. Kur nuk teston shumë, kur nuk teston aq sa shkenca kërkon për të vlerësuar, sigurisht fillon e shet dëngla, përgjoja, plato, gjendje të shesht e tjera e tjera. Shqipëria nuk mundi kur të evidentonte kurbën e saj, të kishte ecurin, të kishte masat, sepse asnjëherë nuk i doli përpara pandemisë, asnjëherë nuk i bëri pengesë në saj, por e ndoqi atë nga pas, duke i shërbyer propagandës dhe jo shkencës. Këto janë të vërtetat e mëdha, të cilat nuk lëvizin, ashtu sikurse nuk lëvizin demagogjit për pagat, të cilët kujtohen mas 8 vjetësh që do t'i rrisin, e gjithë rritja e marrës bashku është më pak, e shumë më pak, se se rritja e vetëm me një hershme e qeverive tjera, që vetëm me një veprim vetëm i dyfishuan e më shumë pagat e tyre. E megjithatë janë modest, e nuk flasin, sepse nevojat e mjekëve për paga më të larta janë shumë më të larta se sa kaq. Praktikisht, e gjithë ky sistem shëndetësor i konkluduar pa asnjë spital të vetëm të ri. Pra 0 spital të ri të vetëm. Asnjë të premtuar, të shfaqur në 3D, në 4K e çfarë të doni ju, po që nuk ekzistojnë, nuk u ndërtua. Mbas 8 vjetësh fillojnë premtimet se çdo të bëjnë të cilat janë ëndrat për 18 vjetët që vijnë. To ëndra kanë vdekur, shëndetësia bashkë me shëndetësinë falas, gratis, që do të realizohej brenda 4 viteve të para, që në brenda 2017 janë të gjitha vetëm mashtrime të rënuara, të cilët vetëm në një marrë, si pure kryeministri, e në një ministri klientelist, mund t'i besoj. Përfundimisht, të gjitha këto janë të vërtetat mëdha, të thënë nga foltoret tona, jo nga divanët. Pra jo nga divanët. Divanët shumë përdorimshe, ta zotëri le t'i kërkojnë në zyrat e tyre luksoze, për të cilat nuk janë kursyer të vazhdojnë të bëjnë shpenzime edhe në kohë pandemie. U falenderoj gjithëve.